Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu në frandojmë, atë e madhërojmë, pretendim dhe fali kërkojmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu alaihi wa sallam e dërgëj. Her pasere, qëllë tema në botën e internetit, në debatet e lira mes popullit ton, puna e pranimit dhe mos pranimit e pavarësisë e Kosovës nga anë e disa shteteve arabe muslimane. Dhe e marrin si argument një pjesë e këtyre njerëzve të thënë që po të ishin muslimanë të mirë, do të pranoshin Kosovën si shtet i pavarur dhe do të rritej numri i atyre shteteve që pranojnë dhe do të bëhej anëtar e barabartë e plot fuqishme e Kombeve të Bashkuara. Dhe kjo qendrim don nuk është i shëndoshë, nuk është i saktë për arsye të ndryshme. E parë, një pjesë e madhe e shteteve arabe as islami nuk e përfaqësojnë, bile e sulmojnë edhe luftojnë. Janë kukulla të shteteve të ndryshme perëndimore, qoftë ajo të lindjes apo të perëndimit. E dyta, ato shtete që përfaqësojnë islamin dhe që janë qendra e islamit, ata që moti prej të parave kanë pranuar, do thot, pavarësinë e Kosovës. Nëse Qabja është zemra e botës islame dhe shteti që kujdeset për Qabën është, do thot, mbretëria e Arabisë Saudite, atëherë ata janë prej të parave që kanë pranuar pavarësinë e Kosovës. Në anën tjetër, na kemi Vatikanin si shtet në vetë dhe që është zemra ose do thot manifestimi konkret i katolicizmit, ata nuk e kanë pranuar Kosovën si shtet pavarur. Dhe kështu që nëse bëjmë kësi krahasim e shohim se muslimanët kanë pranuar, domethënë, pavarësinë e Kosovës, kurse katolikët nuk e kanë pranuar. Por ajo që duhet na ta bëjmë mohabet më shumë se kjo është na sa kontribuojmë që të tjerët na pranojnë neve, sa lobojmë na, sa vizitojmë na. Për shembull, kur serbët morin pjesë të gjitha konferencat do të e lindjes mesme botës arabe, Afrikës së Veriut, Mediteranit, në të gjitha institucionet e ndryshme që kanë të bëjnë me botën islame dhe botën arabe, ata janë vazhdimisht pjesëmarrës me përfaqësueset më të lartë të vetët. Pse na të mungojmë, edhe pse shihet në kohën e fundit ka një azhuritet, domethënë nga ana e pjesës të diplomacisë kosovare, për të kërkuar domethënë përkohë, por në kalume ka pas një ignorim të madh, bile edhe deklarata të gabuara prej figurave të shquara domethënë të politikës kosovare. Dhe kjo është ajo që na, domethënë, na duhet të bëjmë agjent lobimi të gjitha shtetet pa i klasifikuar ato islam ose jo islame, se neve na intereson numri i caktuar për qenë antare e barabartë ose e plot fuqishme Kombeve të Bashkuara për të na uçel dera që të jemi pjesëmarrës në institucionet e ndryshme ndërkombëtare. Ande si thotë ne populli, em qel em fudull. Kur ti kesh nevojë, domthonë kur ti kesh nevojë për dikujt, mos e shoj atë që ti ke nevojë për të. Dhe nëse na korrigjohemi dhe na punojmë më tepër edhe krijojmë ura komunikimi, padyshim se kjo do të arrit respektin edhe kujdesin. Bile me vetë faktin kur vin pushtet, do të thotë forca me ngjyra fetare islame, ata automatikisht e shprehin gatishmërinë për të pranuar pavarësinë e Kosovës, sikurse ishte rasti me Egjiptin edhe me Tunizinë e kështu me radhë. Për këtë shkak do thotë, nuk duhet shahet Islami për qëndrimin e gabuar të disa shteteve, por vetë diktatorinë edhe zullumin që ata ja kanë bërë popullit vet e mos lasin për popullit tjerë në botë. Dhe në këtë formë na bëhet e qartë se ky krahasim është i pavend dhe se na duhet dikon tjetër ta kërkojmë fajtorin e jo në botën islame. Allahu na i qetë sytë e zemrës edhe sytë e ballit, na dhash vizion larkpamësi, na dhash ditë të dobishme dhe vepra të mira, e të fitojmë kënaqësinë e Allahut dhe të jemi në shërbimin e popullit ton. Zoti shpëlbof. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.